Sekretari për gjithë shëmi kombeve të bashkuare Antonio Guterres kërkoj të hënë një marveshe në samitin bëtëror të klimës për të hequr gradualisht nga përdorimi karburante fosile. Një dit për para mbyllje se planifikuar të samitit në Dubai, Guterres paralemëroj se kishtë e ndë bëshloqet e mëdha, që kërkoj një konsensus për të arritur një marveshe. Në thirjen e ti, shefi o tha se duhet i kushtohet vë edhe që të të prodhuesve të karburanteve fosile. Thirja për veprim nuk do të thot që të gjitha vende duhet të eqin dorë nga karburante fosile në të njëtën një ko, theksoj Guterres. A i shtoj se në nivel global, Heqja graduale e karburanteve fosile duhet të jetë një përputhje me objektivin zero e me ti gazrash, deri në vitin 2050 dhe me kufirin prej 1.5 grad Celsius në rritjen e temperaturës krasuar me nivellet para industriale. Në një thirje për veprim, shefi i klimës në këbë Simon Steel bërë i thirje që vendet të ka përcim blokime taktike dhe të arin një marveshje gjithë përfshirëse për adresimin e ndryshimeve klimatike. Steel tha se mos marveshjet ishin gushtuar në dyqështje, karburantet fosile dhe përshpejt ndërtimin e financimit të klimës nga vendet e pasura dhe vendeve në zhvillim. A i njoftoj gjithashtu se një projekt tekst të ri për një marveshjet të mundshme do publikojë së shpejti. Kreu i kompanisë komptare të Naftës të Emirateve të bashkuar Arabe, El Jabjern, Ka premtuar vazhdimisht se do të arrije një marveshe historike për klimën në Dubai, nda ju ka kërkuar vendeve të arrinë konsensus për kaburantet fosile. Dështimi nuk është një opcion, tha i. Konferenca e 28 dhe për ndryshqime klimatike nisi në Dubai më 39 orë dhe mbyll punimet më 12 orë.